Partia Demokratike në Lezhë kanë kimuar në gjykat vendimin e prokurisë për mos fillimin e procedimit penal për zgjedhjet vendore të 30 qershorit të vitit 2019. Sipas sekretares së degës së Partisë Demokratike Alfrida Marku, personat e ngarkuar për administrimin e procesit zgjedhor kanë kryer veprime të kundralishme, por sipas saj prokuria nuk ka vepruar për të hetuar këtë çështje pavarësisht se ka patur prova të mjaftueshme. Dorëzuam sot pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë ankimin kundër vendimit të prokurorisë për mos fillimin e procedimit penal për 30 qershorin. Gjithçka Partia Demokratike ka referuar në kallëzimin penal të depozituar në korrik të vitit 2019 është e qartë. 30 qershori në themel është një proces i kundraligjshëm, por ndërkohë nga ana e personave të cilët kanë qenë të ngarkuar për të administruar dhe organizuar këtë proces, janë kryer veprime të kundraligjshme, duke cënuar edhe materiale zgjedhore deri dhe në falsifikimin e nënshkrimeve të personave që figurojnë se kanë votuar. Për afërsisht një vit, Prokuroria Rrethi Gjyqësor Lezhë nuk ka patur vullnetin për të hetuar apo për të shprehur për 30 qershorin, nuk është kryer asnjë veprim hetimor, nuk është marrë asnjë provë, madje as Partia Demokratike Dega Lezhë si subjekt kallëzues dhe palë dëmtuar në gjithë të proces nuk është thirrur për të deklaruar, nuk është vepruar me sekuestrimin e materialeve zgjedhore për gjitha qendrat e votimit për cilat kemi referuar në pjesën arsyetuese të kallëzimit penal, dhe në fund është marrë vendimi për mos fillimin e procedimit penal në kushtet e tejkalimit parësyshëm të gjitha afateve procedurale. Në ankimin që kemi depozituar sot pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë, i kemi kërkuar këtij institucioni që të shfuqizoj vendimin që mban datën 11/8/2019 të prokurorisë Lezhë, për cilin jemi njoftuar vetëm para 4 ditësh, si dhe të urdhëroj prokurorinë për të regjistruar procedimin penal dhe të kryej një hetim të plotë dhe gjithanshëm. Pavarësisht gjithçkaje, ne ende besojmë se prokuroria dhe gjykata, si dy institucione që qëndrojnë në themel të sistemit drejtësisë, janë aty për të mbrojtur interesat e qytetarëve dhe se do të veprojnë të pavarur dhe të pandikuar nga çdo lloj influence të padrejtë dhe të paligjshme, siç mund të ketë ndodhur deri më sot. Denoncimi në prokuri për parregullsitë e zgjedhjeve të 30 qershorit u bë 9 muaj më parë nga Partia Demokratike, por organi akuzës nuk nisi hetimet me argumentin se nuk ka vepër penale.